Në vëmendje reformën zgjedhore dhe tryezën e cila më shumë duket se po i largon palët se sa po i afron ato. Një parti e rëndësishme opozitare është edhe Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, sekretaren e përgjithshme të së cilës kam kënaqësi ta kem në një komunikim të Drejtë për Drejtë. Zonja Doda, përshëndetje, faleminderit për këtë ndërhyrje të Drejtë për Drejtë. Përshëndetje, faleminderit, juve që më ftuat. Urojmë të jeni mirë familjarisht gjatë kësaj periudhe. E nisim me njëherë me ato se çfarë ndodhi ditën e sotme në kuvendin e Shqipërisë. Duket sikur ajo opozitë që po sulmohet aq shumë nga ana juaj, pra si koalicion i djathtë jashtë parlamentit, po e kryen më së miri funksionin duke e quar sidoqoftë parlamentin deri diku legjitim dhe një parlament që merr vendime deri në vitin 2021. Si i pati ju zhvillimet e ditës së sotme? Nuk do humbisja fare asnjë minutë kohë që të komentoja diskutimet brënda grupeve që janë prijuar dhe brënda tafet kuflave. Kështu që mos më përkoni mua që të shpre në i mendim për diçka për cilën unë nuk konsideroj, sepse nuk konsideroj si një gjë reale, konsideroj si një tafet kuflas që ungrit nga kjo majorancë, me qëllimin e vetëm që të vazhdonte në mënyrë ilegjitime qeverisjen e tyre deri në 2021-shin. Më falni, deri vitin e ardhshëm. Por ajo që më bën përshtypje në fakt është se shumë prej tyre nganjëherë me naivitet, nganjëherë me budallëk e thonë që dëgjojse jeni këtu për nesh se ne erdhëm këtu që të mbrojmë parlamentarizmin, në fakt nuk është kështu. Por po tregohet që nuk ka ndonjë arsye që unë vazhdoj të komentoj lidhur me to. Ato mendonin që do bënin një marrëveshje, besoj unë, me këtë majorancë, me qëllim që të vazhdonin të ishin pjesë e skenës politike, dhe deri këtu është, sot opozita është e përfshirë në shumë betejë, dhe mendojnë që duhet të humbim kohë të merremi gjë të tillë, duke menduar që sot kemi një opozitë e cila është e fokusuar shumë në problemin ekonomik në vend. Mos harrojmë që ndodhim përballë një krizë ekonomike që do jetë devastante, do jetë një problem shumë i madh për vendin. Do jetë shkatërruese për pasojat që do të sjellë, sepse është e menaxhuar keq nga kjo qeverisje. Kemi një opozitë e cila do duhet që të përballet në të gjitha segmentet e dhunës shtetërore dhe ato të vendimit problematik dhe vendimit arbitrar antikushtetues dhe antiligjor për shëmbjen e teatrit. Pra, kauzat e opozitës janë kaq të mbaja sa nuk ja vlen që unë të humbas kohën tuaj dhe timen dhe të komentoj se si ishin sot zhvillimet në parlament. E qartë. Zonja Doda, do doja të daleshim pak tek tryeza për reformën zgjedhore. Në qoftë se në fund palët nuk bien dakord, besoj e dini që qeveria i ka votat e kësaj opozite për cilën ju nuk doni të komentoni. Nëse miratohet pa pëlqimin tuaj. Shiko, e di si është kjo çështje, kjo është një nga ato metodat e hershme të kryeministrit ilegjitim që është sot, i cili shumë shpesh tenton të bëj edhe të fortin, por edhe viktimën në të njëjtën kohë. Ai e din shumë mirë që nuk ka reformë zgjedhore që të pranohet nga Bundestagu dhe pesë në kushtet e tij, dhe vetëm kushtet e vendosura nga Bundestagu, në qoftë se nuk ka një kompromis me opozitën. Kohët i zgjedhorë, për sa kohë ka patur një qeveri demokratike në këtë vend, dhe flasim për 30 vjetë të fundit, nuk ka ndryshuar asnjëherë në mënyrë të njëanshme. Është vullneti të gjithë shqiptarëve, të cilët dhe i forca politike të cilat shkojnë në zgjedhje. Le ta provoj meqense është i fortë, meqense e bën në mënyrë të njëanshme dhe pastaj do të mbajë gjithë pasojat për zgjedhjen e këtij vendi. E provoj në 30 qershorë zonë ato. Deri në fund dhe në fund fare thon ndërkohë parat jo mos e bëni këtu jo. E provoj edhe në 30 qershorë. E provoj në 30 qershorë me zgjedhjet që mbajtja e zgjedhjeve është pak më e rëndë se sa miratimi i reformës zgjedhore dhe vetëm u bën zgjedhje pra pa pranin tuaj. Besoj unë që ka qenë një nga momentet më që do i hyrë një histori në erë politike të këti vëndi. E pare një herë, ato nuk kanë qenë sjedhe, kanë qenë emrime të cilat a i dha një formë që do në dhe t'i jepte, një ashtu se të ka zakon që t'i jepte një panoramë t'jashtë, por sjedhe lokale në Shqipërinë nuk ka patur emrime. Për fat nuk kemi gjykatë kushtetuese, në qoftë se kishte gjykatë kushtetuese do flistim ndryshe. Për mua një orë më parë do duhet ta çojmë në Strasburg vendimin për zgjedhjet lokale dhe sa më shpejt zgjedhjet lokale duhet bëhen bashkë me zgjedhjet e urgjishme sa më shpejt. Do të thotë jo vitin tjetër, duhet të ndodhi sot, duhet të ndodhi nesër, duhet të ndodhi në çdo minutë që humb. Ky është një vend i cili humb legitimitet, i cili shkatërrohet ekonomikisht, i cili shkatërrohet psikologjikisht.
ka ardhur një moment në cilin kemi një kryeminist i cili mendon veten sigur, nuk është kryeminist, nuk është detues, po sikur është pronar i këtij vendi, ndaj besoj unë që është emergjente zgjedhja për zgjedhja për të shkuar në zgjedhje të paratoshme. Zonja Dota, si e shikoni rolin tuaj brenda koalicionit opozitar? Ndiheni të vlerësuar si parti për drejtësi dhe integrim dhe unitet? U janë dëgjuar kërkesat tuaja qoftë edhe në tryezën për reformën zgjedhore? Ju jeni për ndryshim sistemi për shembull në gjithë këto diskutime që po bëhen? Atëherë, besoj unë që Putri Ulja ka një marrëdhënie shumë të shëndetshme dhe shumë institucionale me Partinë Demokratike. Sepse po harrojmë në fakt është Partia Demokratike që ka bërë marrëveshje me ne dhe është ajo që është qendra e koalicionit. Përsa i përket çështjes sistemit zgjedhor, ju kujtoj që unë kam folur për problemet e sistemit zgjedhor këtu atë paktën 8 vite të shkuara, duke evidentuar problemet që ishin. Por, të të flasësh sot për ndryshim sistemi, nuk është asgjë tjetër përveç se një interes personal në fronte, sepse ne kemi përballë një fëqe shumë të madhe. Dhe nuk mund kurse si mendojmë që të bëjmë disa formula që dalin më mirë partitë tona, apo përdhjuja del më mirë në shkallën tare proporcionale, keni të bindur. Por nuk mund të shkojmë qorazi kur kemi përballë një të keqe kaq të madhe, e cila është evidentuar që ka shkelur çdo lloj parimi demokratik, i cili blen votë, i cili bashkëpunon me kriminalët, i cili tani po planifikon në mënyrë ligjore, herën e parë kur disa njerëz i dha dhe koston, kësaj herë po tenton ta bëjë në mënyrë ligjore hashashizimin e vendit. Kthimin e vendit në det me drogë. Në këto kushte është luksi i madh që secili të vrapoi mbas hallit që ka dhe mbas votave të që ka. Mbas le të themi asaj ngastrës vogël. Tani do duhet një qasje krejtësisht tjetër. Do duhet që të kuptojmë rrezikun ku është vendi, jemi në rrezik të çmërjes. Mos harrojmë që para pak ditësh ishte sondazhi që kishte bërë NBI, i cili nuk është një forcë djathtë, dhe që thoshte 1 në 2 shqiptar duan të ikin. Që thoshte që 7% e shqiptarëve thonë që reforma në drejtësi është kapur dhe që niveli i besimit qeverisë ishte më pak se sa 30%. Por edhe ka rënë edhe niveli i besimit të opozitës, zonja Dota. Sa i vendosin edhe raportin e Freedom House-it. Po, por ka rënë edhe raporti i besimit tek opozita. Dhe do të kuptojmë që ne kemi një rënje të frikshme të nivelit demokracisë. Raporti i DIA thoshte rënja e fasadave të demokracisë, sepse nuk ka as në fasadë demokracinë. Kështu që duhet të kuptojmë se çfarë momenti problematik është ky në këtë moment dhe mbas dhe fillim mbas kësaj ne do diskutojmë pastaj për çështje të ndryshme, por nuk është ky momenti që ne mund të kemi komoditetin për të bërë këtë lloj debatesh apo për të menduar vendin e mesirës apo në një tjetër brenda skakierës mbas pak kohësh. Zonja Dota, me gjithë respektin që kam për kontributin tuaj politik, me jonin të jemi drejt për drejt në pyetjen e radhës. Ju larguat nga Partia Demokratike pas akuzave të forta të kryetarit të kësaj force politike Lulzim Basha, siç u larguan edhe figurat e tjera qendrore që ishin përpara vitit 2013 apo edhe 2-3 vite më pas. Si ndiheni tani që jeni duke bërë sërish opozitë nën siglën e Partisë Demokratike që drejtohet nga Lulzim Basha? Andaj, ai debat është mbyllur ditën që unë jam larguar nga Partia Demokratike, më keni pyetur dhe më vonë dhe kam thënë që unë kam mbyllur këtu këtë debat dhe është kështu e logjikshme. Unë jam sekretare e përgjithshme në PDU-s. Po. Flas për PDU-n dhe nuk mund të flas dot për një forcë tjetër opozitare dhe ti tregoj atyre se çfarë duhet bëjnë. Keni ndryshuar mendim për Lulzim Bashën? Edhe një herë, siç e thash, në këtë moment duhet të bëjmë një zgjedhje e cila është zgjedhje që është zgjedhje etike për vendin. Ose duhet merremi me kritikat tona, me qefmbetjet tona, me karrierat tona shumë herë të ndryshuara apo të lënë mes, ose duhet merremi me faktin që ne duhet marrim plaçkat e fikim nga ky vend, sepse në fund fare neve nuk dimë se çfarë do bëhet mbas një viti, nëse ky lehet që të kalojë në çmendurin dhe në animozitetin që kanë qytetarët e shqiptar. Po. Pra, le të themi që për një politikan të mençur dhe që te kalon, them unë, edhe mosmarrveshjet, edhe pak naisitë veta, duhet të vëmë në peshore pikërisht këtë. A duam të jetojmë më në këtë vend? Nëse nuk duam të jetojmë më në këtë vend, atëherë duhet të cilëmi ndryshe. Nëse duam që ta bëjmë vend normal, dhe nuk po themi që do bëjmë në një vend si Belgjika apo si Holanda, apo po themi që do bëjmë një vend normal për të jetuar. Është kjo edhe vetëm kërkesë dhe vetëm prerogativë. Zonja Dota, e keni marr garancinë e Lulzim Bashës që po u bë kryeministër nesër, çështja çame do të diskutohet në nivel ndërkombëtar? Është pjesë e marrëveshjes që kemi me Partinë Demokratike.
është pjesë e marrëveshjes. Ndërkohë ka patur shumë edhe një lloj pikpyetje në lidhje me se si mund të qëndrojnë brenda një koalicioni opozitar, Partia për të drejtat për drejtësi, integrim dhe unitet dhe Partia Bashkimi për të drejtat e njerëzit, pra që duket se kanë konflikte në lidhje edhe me çështjen Çame ose për shembull zoti Dule që në një farë mënyrë mund të jetë edhe përfaqësues i minoritetit grek në Shqipëri. Si shkon kjo bashkëtesë? Është e shëndetshme ose shiko, e keni bërë pyetjen shpesh sepse ndoshta besohem që është edhe kuriozitet gazetares, po edhe ngjall gjithmonë çik debat kjo. Po. E para punës një herë besoj që po do njëherë është një parti shqiptare dhe do duhet mbrojtë drejtat e minoriteteve siç thoni ju, që do të thotë të mbrojtë drejtat e gjithë shqiptarëve, vetë atyre që ndjen të prekur në drejtat e tyre. Pra nuk po flasim për një parti greke, po flasim për një parti shqiptare. Çështja e dytë është që neve nuk kemi në marrëveshje as me zotin Dule, as me LSI-n, as me Partinë Republikane, as me Partinë Përbërëse me Partinë Demokratike. Dhe ne qëndrojmë në një marrëveshje dhe në një linjë bashkëpunimi me Partinë Demokratike. Gjë që duhet t'ia bëj qartë që është pak më ndryshe situata dhe raportet me të cilat ne kemi brenda koalicionit. Po. Thën këtë besoj që është i qartë edhe raporti jonë me gjitha forcat e tjera politike. Ajo që ka më rëndësi është që ky vend i kthehet një orë më parë ti kthehet normalitetit. Po. Mos i merrem në ato tabelat e tmerrshme qysh tek Freedom House, qysh tek NBI, tek The Economist, ku jemi në kufit e autoritarizmit dhe jemi duke rrezikuar që të fikim nga demokracia fasadë që ka qenë deri përpara pak kohësh. Dhe të kthehemi në normalitet, nuk kërkojmë asgjë tjetër veç sektimit normalitet. Mos harrojmë ndonjë gjë tjetër. Përpara dje doli raporti Bankës Botërore ku përcaktoheshin tkurjet e ekonomive. Ne ishim të fundit në rajon sepse parashikoheshin që do ishte me mbi 9% tkurja e ekonomisë tonë. E di pse ndodhi kjo? Duhet shikosh mënyrën e përpjestimin, aty ku ishin dhënë më shumë fonde, aty kishte tkurje më të vogël ekonomike. Aty ku janë dhënë më pak fonde, siç është Shqipëria, kishte një tkurje më të madhe ekonomike. Pra ato që kanë injektuar Serbia, Maqedonia, Malizia, apo edhe Kosova, nëse doni, se nuk po flas për Greqinë, dhe që janë nga 2.3 miliard që është Serbia dhe kalon në qindra milion të tjera që kanë dhënë vëllet e rajonit, nuk kanë qënë tek, apo nuk kanë qënë mënyrë e tyre se s'dinin ku të shonin fondet, por ka qënë një domos dëshmëri për të injektuar ekonomisë dhe për të mos u ndërprerë zinxhiri ekonomik. Po. Sot në gjendemi në një ekonomi e cila është ndërprerë dhe që duke pasoja shumë të mdhaja. Shkurtimisht, edhe pyetja e fundit kam 1 minutë kohë zonja Doda, por është një pyetje deri diku personale. Pati nga ata që i than kryeministit të Shqipërisë ndërsy që jemi dezertor të luftës që ti ke shpallur me COVID-19. Ju jeni një dezertor e kësaj lufte? Atëherë besoj unë që nëse keni ndonjë pyetje për ndonjë tjetër, mund t'ja bëni atyre, nuk besoj se duhet ma bëni mua këtë pyetje, kështu që e qartë. Nuk besoj se më takon mua kjo. Mua më pyet për idetë mia dhe ju përgjigjem për idetë mia, ne s'kemi ide familjarisht, kështu që pra, do të thotë që i keni respektuar masat e mëdha nga qeveria. Për mua është një budallëk i madh, në fund them dot as që jam luftëtare e luftës së çmendur sepse nuk ekziston një luftë. Lufta nuk ekziston. Lufta është, e di si është kjo histori, kjo është diçka për të ngjallur tmerrin tek njerëzit, sepse lufta nuk ka ekzistuar kurrë, ka ekzistuar një pandemi, po, ka ekzistuar një problem shumë i madh siç është ai i Covidit, të cilin do duhet ta qasim ndryshe. Po i kujtoj edhe një gjë tjetër. Shkurtimisht, po. Bën shumë më afër komitetin e ekspertëve, kush ishin komiteti i ekspertëve, pastaj thonë që ishin sa gradë drejtoresha e Ministrisë së Shëndetësisë, po jo më zot disa nuk mund të jetë ky komiteti. Se komiteti teknik donë edhe ekonomist, komiteti teknik donë edhe psikolog, komiteti teknik donë nga të gjitha shtresat e popullsisë, dhe do me thënë nga të gjitha ato njerëz të cilët e drejtojnë një vend, jo 5 drejtoresha sepse ai është staf i Ministrisë së Shëndetësisë, ti nuk e aty brenda as mjekët e infektivit, ke vetëm 5 drejtorë Ministrisë së Shëndetësisë, ç'do të thotë kjo? Megjithatë, për mua prap edhe kjo është një gjë që ja vlen ta diskutojmë, sepse kjo ka të bëjë me keq menaxhimin e QB-krizës. Janë bindur që kriza është keq menaxhuar, që është dyja përpara se të fillonte dhe kur kërkonin që të kishte një kontroll më të rrethë nëpër kufitën, që nuk e bëri qeveria shqiptare dhe deri në gjitha gënjeshtra që u than, janë thënë mbi 12 gënjeshtra, një herë do vinin 50 respirator, do vinin 5, dhe edhe kjo ishte lajm i madh. Pastaj mbas kësaj u shpallën tendera sekret, jepesh të omoprazol për Covidin që nuk është të shilas të madhë, pastaj jepesh një trajtinike, po dhe të tendera sekret, ore kam vazhduar të vjedhin
fondet e rënë kanë vazhduar të vjedhin fondet e pandemisë. Dhe për mua është një këmban alarmi skandaloze, sepse përveç hajdutja dhe të pashpirt në fund fare, sepse shqiptarët kanë shkuar në fund, nuk mund të prekësh dot këto kushte. Do të thotë që je kleptoman dhe je kleptoman, kleptoman psiqik në këto kushte, je hajdut psiqik. Faleminderit, faleminderit për këtë ndërhyrje të drejtë për drejtë dhe ju urojmë punë të mbarë në vijim. Ju faleminderit juve.